Në fillim të kësa jave, unë jam zëtuar se do të angazhohem fuqishëm në luftën kundër korupcionit, nepotizmit dhe dukurive të neveritshme të abuzimit. Këtë po e presin qytetarët nga ni, sepse ata janë të ngopur me fjalë dhe duan të shohin veprime konkrete. Nuk ka opsion tjetër përveç se të veprojnë. Dhe ne, Partia Demokratike e Kosovës, po vendosim një standard të ri të etikës. Së pari, po fillojmë me veten, e pastaj këtë standard do të ashtrim në çdo segment. Sot, jam para jush, për të dëshmuar se jemi të vendosur në këtë betejë. Duke të treguar për kushtimin tim dhe vizionin si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, kam vendosur që të emrurit politik nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës në institucionet publike të Kosovës, të cilët kanë akt akuza që ndërlidhen me dyshime për keqpërdorim të pozitës zyrtare, korrupsion ose nepotizm, ti lirojnë funksionet me njëherë. Partia Demokratike e Kosovës nuk do të kandidoj personat të cilët kanë akt akuza që ndërlidhen me dyshime për keqpërdorim të pozitës zyrtare, korrupsion ose nepotizm në asnjë pozitë publike. Dhe as nuk do t'i mbështes kandidatet e tillë që mund të propozohen nga parti tjera ose qytetarët. Gjithashtu, të zgjedhurit mbrenda strukturave drejtuese të Partisë Demokratike të Kosovës, të cilët kanë akt akuza që ndërlidhen me dyshime për keqpërdorim të pozitës zyrtare, korrupsion ose nepotizëm, dhe prezullojnë postet e tyre deri në aktgjykimet përfundimtare. Ky vendim nuk e paraqikon pajisjen e tyre. Dhe me përfundimin e gjykimeve, kur ato janë liruese, të gjithë këta persona do të kenë vendin e merituar në Partinë Demokratike të Kosovës dhe institucione. Prandaj, unë kam biseduar me zyrtarët tanë partijak të emëruar, që kanë akt akuza dhe i kam njoftuar ata për lirimin nga detyrat zyrtare që kanë bajtur deri më tani. Nepotizmi dhe korrupsioni janë merritur në vendin tonë. Në shoqërinë tonë dëgjojmë shumë për familjet që janë të privilegjuara dhe familjet që nuk janë. Kjo duhet të ndryshoj, kjo do të ndryshoj. Lufta kundër korrupsionit është vendimtare dhe për të ardhmen e Kosovës dhe të ardhmen e rinisë sonë. E vetmja mënyrë për të siguruar mundësi të barabarta dhe shpresë për një të ardhme më të mirë për gjeneratën e ardhshme të të rinjve është të bëjmë një luftë pa kompromis kundër korrupsionit dhe nepotizmit. Dhe do të përmbushëm vizionin tonë për Kosovën me mundësi të barabarta për të gjithë, ekonomikisht të fortë dhe pak korrupsionit.